Ariani Company, me kompleks të ri banesor në qendër të Mitrovicës, rruga Ali Zeneli. Kemi zgjedhur lokacionin ideal për banim komod dhe hapësirë të përshtatshme për afarizëm të suksesshëm. Të ndërtuara me standardet e fundit evropiane, duke ofruar edhe penthouse luksoz, si dhe me pozitë të përshtatshme në qendër të qytetit, e cila siguron qasje të lehtë në shkollë, spital, supermarkete, tregun e gjelbërt, administratën komunale, si dhe në trafikun urban. Objekti gjithashtu ofron hapësirë të gjelbruar si dhe parkingje të mjaftueshme. Banesat mund edhe të financohen deri në 15 vite me interesa të volitshme bankare. Ariani Company. Për më shumë informata vizitoni faqen tonë të Facebookut apo internetit apo na kontaktoni në telefonat 044 900 800 apo 044 100 400. Ariani Company.